Rezar Cungu neđe smo finaline turneje od Karizma Adriatic Montenegro World Tennis Tour. Tenistin ga ulqini Rezar Cungu në mesne ka të lojtarve më të mirë të turneut. A në qerek finale, me rezultat 6-2-6-4, më porti Holandezin Max Hawks, i cili momentalisht është i 653 lojtar në bot. Pra, sot e kryme deshin e qerek finales, ku lujta mjeftë mirë kundra djallin nga Holandia, i cilin ku jam edhe përbalë për e dy mujsh me te, ku kam fitu njësej edhe set njësej, loja ka qenë mjaftë mirë, kam qenë mjaftë koncentruar, kam pas shtopi, kam qenë afer pra, dhe deshe marrë me rezultatin 6-2-6-4, ku jam mjaftë knaqë me lojen, tani i nesër kemi gjysmë finalen në ora 10 të mëngjesit, ku shpresoj se do luj njësoj mirë dhe do kem rezultatë mirë. Cungu në gjysmë finale do të takohet me Argentinasin Egea Franco Emanuel, i cili në ndeshën e sotme ishte më i miri se bartësi i parë Titouan Drouet nga Franca me rezultat 4-6, 7-6, 6-2. Ndeshja gjysmë finale planifikohen për të shtunën në ora 10.